cabeça, sabe? Você acha? Você acha? Lida como é, comemora da minha filha, por causa aí. Lidas como Ivan Cooper. Muito pequeno, está virado. A mim me pode ser opa. Muito bem, muito bem. Olha lá, Beto, ele me faz filme e é muito giro. Quem me deu a lhe dar essas narizinhas de filme é se um dia que se vai artista a melhor, é uma polhura. Não, não, é boba, lhe um basco, lhe que este rolho é criador. Comedi, filme, comedi. Eu comedi, tragedi. Hallo, Mazi, asë si rjolla që qëti me kërë. Nenush, një parë që ropa në qupi. Marre duhet me takë. Qërëve, soj mirë është kur të plenë? Pasha fëmi të njeri mirë, shanca. Zemrën... E ka të keqë që ne e kështu që është agresiv e që është njëri. Që shtu e në këtaj, që shtu kur të plenjen, që shtu e tani kur të qohen vesh ti më rëndonat të ti nëzirin. Plati të rës, shans re, mës del pun me ta, re! Qëre punën tani, re si zot një ha bok, bën t'i shka. Jo, veç, masi po bjen lavi, po kalzojnë e qysh jenë këta, a pëdin për... Mos për të brej këta, për një bo me mu, që u mane, edhin që shqot kësë jarusha. Re, vlo. Kukushanc. A fa be kukushanc që pas ka gjukë, i vizioni që në go, vlo. Ta është na? Di më rënë që me bëtë, që atë thanë atë atë dimbel shpejt ty. Që më dimbel që më thanë? Pa ko harrova që më thanë në shpejt, shans. Mi marrë do gëshme be mjakput gypin aty. Pa mjakput? Gypin aty, mjakput, vlo. Shebo dalën. Therë mërë njëtën ajo me mjekësi, diçka. Ko din, vlo, njëta me mjekësi ajo vesh përdham din, zdim për kësisene, vlo. Oja, e rata, njëta për të thëmë rata, therë me mjekësi ajo din, diçka, kam zunë të përgjithë, shumë. Shantë, mos ka ardhë mërë lokal, për shkëtë këqyri lokal. Shko këqyri lokal, ti. Shko të këqyri, se unë pja në rejtë që gujën, pak. Se, i ka mërë. Fuzion, e që ta shone, shme për në shtyra, që si shkjesht e i koncept shumë blokat, njeri i mi, qërë. Pa shans, ka që, ha? A ku e, a kjetu? A muj me të ludi që, që në për? A më nëshme ma qitë vispa këto? Kemi s'me pi tomë i prapa? Jo. Jo, që mirë jo, veç më nxes për peqaj ka një që kështu, e ta shme nxes për. Shans, veç një godë dvogële e pinë edhe ato e pinë eksë. Që e duha me zia. Dhe të nëzhej pak. Oh, hira ljopi fi. Të knasë që vëllohë është atë. Qa unë? Qa pe bënë vetat të laskutit, s'ka ma dha, u kryi, bëllë përse. Kusha! A po e qenë, kase mjesëta? U asë jenë të punubem, shenë, ajde ma vëllë, ajde shko vëllohë ka tjetër. O, mirë më gjesi. O, cove ti, cove bashkë, cove, ha? Cële ku që të cuë, ku pa s'ka një? Ma t'i canë! Ma t'i canë! Kush është? Oni e morë, kene! Kush? Oni e morë, bërë që omi ti! Që, erdo! O, bërë të lëmë! Hajde, vesh ty mongut patën, basalam. Kish? Po të përfash, sytë në konë që rrumet po. Ku jemi argat e vlonë kante. Ku e kom vidimi? O, vidimi në shpi, halos ka orë. Keca, o, ti halos e do në punë, pa i mytë nuk e lu. Po si shpia nuk matë. Ku janë ata? O, në shpi, tu flenë. Po rrenë? O, flenë, flenë, o flenë.
perché che va qua? Mi chiamo solo tu. Poi qua e poi in zona giù. Tu mi mangi? Bëgër, bre, për përshlerën e gërë. Ku kje, vlati, ta është i mërëm që s'le brosh, telefon! Nip, nga intervista e dhe. Po, dhe hitë s'ko me shku mona për intervista. Njët, njët, se ko kënë nërvaz, ata që s'di kafe, Ljavi? Qëtma, para me nda, ishën bo dy vita, me marë mu në intervist. Apo mi e pas kë pështu me dy e njët, zakon është bohën ka tre. Të thashna jem. Katër dur, para me në, dy... Kuk, a, po shumë atë përvjoj. Ja, s'ki nevoj me përvlu, ky përvlumë është më të përvlu. Para me ndoj që kam pëtëshën. Qa, sa, sa i ki numri, me siguja, një taj edhe? Dobre! Rebekok, re... Edhe? Qka është stomatologjia për ty? Po, stomatologjia për mua është shkencë. Shkencë e cila mirët me studimin e stoma, që do të thot dhëm, apo dhëm, edhe logos që është shkencë. He, këti dhjume. Mu më pëtëshin ata, nuk po të pëson e ty. Qka është stomatologjia? Stomatologjia është që sëmëse, stomatologjia është... Bu, po hajvona i ne, nuk ka faj bekimi juve, që... Bekimi? Vita, më të ranë shkoj e ka shtu ndepo këtë fare infuzionin se përna desni, moqa. Ka, mëre, pëse? Ka lezu tanë natën libra në bibliotek, edhe tash i shkreti o qërru pej sledzumi. Nita, po është zotën për shkote i ndepo se ka ngër maltia për kim e o helmu e ka infuzionin se i ka betë veçanë se ka së për botra e. Kabinat, tu të përcjell jam. Se vla qa bo? Tu qa bo se ti ke qita ty me lak maltia ve ki bo ti. Gojat, të thafta e goj, këtë raf, lëp për to këtë raf, që me bo me të një bekimi, këtë, me këtë dhe në kallë këtë. E, se te ti ke bo, te se ti shërë bodalje, në gjonë ti, e se ti si qa që i beqim, veç për thëmë. Që këmë e ka shti me qërëmë, që ajo mi e s'ha përë. Qërët a diri, të e të rafës të njëmë. Ej, Magar, Orhani s'ka ardhë hallo, a? Ja, bre, të ardhë është ati të kthesa Mati Qanit. E qërë më së zgërbini, qëre? Kur të vjen, thuj që te zjer. E ka ferë, e ka maru me që do të du. O, bre, që shtonë me Mati Qanit. O, si jem të punu me, ku që është, s'po punoj, ma edhe ma vërë pak, po, se të shenje kemi edhe pak. Qaj kim shenj më në derë, na jem, pëse më, mos kini i dashtë me apo surprizaj kujna, mu kini i dashtë me apo surprizaj, se e dit, pëse e more ka dalë, po ja, dit lindja nuk e kam sot, pst, a në shtabit që kështu kini i dashtë atir me apo mu se surprizaj atir, vetë kështu se e mirë që, a e kukun falë, po pëse se dita, atin qysh, hajt na jem, atin une, e se ma, ma si nuk e dita, po dalë edhe njëherë, atin edhe popona kështu, Adin kështë kur që nuk ina, adin thashti kur ti, jo është të vërdet me, hajt, shi, hëm. Ko, në lje dhe dritat, dhe që kjo ke tërë, edhe adin pëfasona shumë, hajde. Sarata jam! Gjelloza. Saron, lema këtë u mërë më gjezit pali dhe shpet lo, ku këtë e tash? Do, la ju më knaq, të pikofi më bekimin dhe i qëtash pëse? Më bekimin? Po normal pëse?
Por zote na, valla pa jetoni ju qifti bashkë shërtora, ha? O, na em, na gjithë qashtu, adin e kemi, di qysh adin, se nima adin a i po ka pun, po ka pun adin, po di qysh ashtu e kemi, adin që kafe në mëngjesi, gjithmon e pim bashkë, masa ne e marim shqipojnë edhe e qojmë qerë dhe bashkë, masa ne e qojmë bikimin pun bashkë, edhe unë e Viktor. Bashkë? Jo, këtu vi vetë. Saran, po shkon ki që të humër të mëngjesi që si pali dhe që e ledmo, ket le, harro. Se vlas ma që është e telefoni më rëmëse të thyrshat në gjust natës. Ni me, a je vëdall të mëre, qësh mëre më thyrshin gjust natës, gru në martu me qash e thyrë gjust natës, qa me novit jo në hëtër hëtër hëtër, me të lejmë në telefona rrugut zesha, ko, në Bekimit, Bekimi flajt aty nuk zesha me ta kap telefoni, në kushe të qa kish menu. Pse Bekimi aty ke, a? Po logiko na em, a një kuku qa ka gjumin e leto na em, ti nuk e den, një qana ti ke tjetër mahal me bumeliaj, hape pipën komësht. Saron ti me Bekimi paske flet më rama, a? Po logiko kok që me Bekimi, na jemi qift bashkë kohorë. Bashkë shërtuar për më një. Shika puqka, qa të shone, bashkë kohorë edhe me letra, bile, bile, klasë. Sarant, që të humor posh, zotën që e len, po kap shkon, dhe po vlo, Bekimin e ki t'u dhonë shpirt smut është njeri. Dhe po, dhe po është da. Poshtri, botë, si poshtri. A një unë e pram të natën, veç me shqipo një vetë që t'u e kokë, e dhërshë në telefon se vyke, aj, në zonë, po dhe po, logik që i del në zonë, që apës për lajmë rotë, pa iri, gruse ti personale zarondës, që si lajmë rotë, se du t'mu t'ara hen me tjera atje, nuk e kok telefon në shpe lajmë rotë, gruse vetë, anë e shqipo një, o më kokë, pra më kak po shpirti. Që va? Falke, si në gjumë, babi, të lutë më jep sa kitë. Si mi janë i zemra, koka, i kërka. Po Sarond, ndë, po e ki njërin. Po në madhe, i shala i qëron, syti qëron. Ani, me nitën është. Me nitën? Me nitën është të anëzirë gypin. Shë që anëziraj. Shë, e shota që shmi ka hotë, nëra. Hajde një mamë, qëto? Një mamë, që asë po je zoja asë në që të punë veta. Që vetë shtu, e njeri smut? Ku, pëse që ka? Qush mu i që ka ka? U hajde mu me mantia. Me man... Pse, kur s'ka kalëzut i që ju kom qitu në lakë parketit mantiave? Nuk thash mu i që ju ke qitë... Asone, nuk thash, kur që nuk thash, o Bekim? Bekim? Bekim, qush e rizë mëre, unë shqiponjim dhe më qu, Bekim? Qu? Ku jam mërë e kështu? Ku për mu ko ka qërru, s'për shërku? Së jam qërru, po thëm ku jam kështu? Bibliotek je! Rita, që o bobe një me Bekimin? Një lavash lukë të abonën. Ah, lavash! Lapë që atë kafeve? Erda, zemër, erda! Ma fjakë, që hajtë e demo? Allo, që pjebë zotë, prejtë pak, trusë që të rrëmë, pje longën të i të botë kafe, që pjebë zotë. Do, që kemë që më të i bënë që të kafe, qaj pak? Bala, kukë, po më vim këtë, smoj. E, mërë vlo, këtë popullë i shqiptarë që është njërë pak për në taj për njës pjeka për në anisi t'ja gjemë punën dhe që anisi një, asë në të përëm, se puna gatë, rari, që. Qa është është? Trus me po, re, trus, ose t'i ljaftë kej, se apë tukë dhe vetë janë kofa, ku je këtu, trus, re. Firmi gazetar, televizionet, du mu le qit për ti, kë i monu kër djali jem. Pse ato të ja? O, po kjo shpirtin e trafarit dhe ka vlo. Balti se pët a, kësë të a, a more vesh, ati ngo këni, vetaj së ka e qenj, për lamin të thira. Lamin të kom thira i kome u marrë vesh me ty. Mos për të ti, bërë së bëkteria. Nështë, leta marrin vesh të gjithë.
se t'ka pëmun që kërë hani, nashi! Mire kjo, ka drejt, e ta mërë vesh botën barë qysh, djali pja mërë femnën babës vetë. Femnë koftë! Qëtësi! Eshtë më qëtësi, a thashtë moj qëtësi, hecë më shpje edhe pa prejtë më së të morë, hecë! Bacanon, po ma cënoj integritetin e smutë. Jalo, jeri atë ujë. Ujë? Po do me mla? Viske! Jo, jo! Viske jo se nëzesh edhe ma shumë. Ujë! Për mua tamen. Se ka keks, putën tamen. Koni. Qka me folj? Po qka me folj, bre, marret du t'mjallë, marret du t'mjallë. Oj, ko falj zinunit, se që ta është lopt kisha bu. Jo, sa për mu, shlirë, re. E rejtë vetën, avon. Ja, vëlla, që kjo me re vetën, jo. Mos t'isha unë këtu, pat me të re e me t'bo lamë. Ndi me thunë, mos përzi mo me lejën. Ta! Se muën pëlqenë. Edhe muën pëlqenë. Që në kohë? Babës pja këtë fjallë. Babe, po marre bre duhet me t'ardhë, marre duhet me t'ardhë. Në vend që mas pari me ardhë me rathu djallin tonë, ti veç për veti me nënë. E hon? Ti ki vakt! Ki vakt! A i migja jote dhe i lami ta u martu me 75 vjetë, a ti veç 70 i ki. Mas pari e po n'kallëzoni mu. Qka kini ju dy? Po përzirë! Kush? Ky! Qa po përzirë për djallë? Mërë se përziva veç më në spatë kush me shërbija o pruna s'te ono, o bacanon se... O jo, kë, po kë! Po kë, shko ka nëzoj na imit që këmarë. Qka për përzijen, kush? Lejlen! Kusha? Lejla! Femna jem! O, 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 Po e gjon, ha, Franc, që po t'je zënuni? Kush? Nuni. Cë numër? Nuni, zë, zë, nuni, baba. Ha, që po dënaj? Po do me volj me t'i godi, vla. Veç me e rarë, fuj. Okej. Kurja, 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 unë e vendosi aty ajo, ajte shë, e marim i flasim për po. Por, hani, është ne kështu të gjosh ke nën Tereza atje, ha? E, vla, nën Tereza Kalkuta atje, po sëna ajtë pirlo, pirlo, ma, pirlo. Nita, Nita, që bëhet, ha? Luft, minister! Ku ashtu, ha? Nipa, te njëtët luft po vojnë. Lalo, ma trusi kafe këtu, ha? Ta truse, si më me të! A ke filluar pun këtu, ha? Ja, dhe nga është blinë, po një mëjnë. Aha, Lalo, ponon të kush ke shpi aty? Po, bërë, kejtë ponojnë frizi, shpore të kashë këndrua plakën. Pa i trashtë që je, ha? Nita, ti apo me e babun, ha? Po. Aha. Po sigur t'flasësht me plakon për këtë gjë. Në cilin plak? Në avlejt me cilin plak. Lo, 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 me mua. A, jo, valla, ministr, s'ja me interesu me ministri me punu. Qa, përdhama, po mërë përdhama, se s'kene përme me punu. O, këtë sa punën e ka, vesh n'goj teme, he? Nuk e pata lafin aty të një tanë ministri, po në profesionin tënde, e? Largovë është pak kukë. Ova, o, minister, po kerejt, po dojnë. Katastrofë, minister. Katastrofë. Merë me menë, që kam të pëshënë. Po? Qka është stomatologjia për ty? Paj, stomatologjia për mua është një shkencë medicinale që rjetë nga një fjalë greke. O! Ata mund për të shënë, s'po të pësën ty. Ata? Të mërshme, të mërshme. Katastrofë. Po, të një ta në këtë spitalin e rike, provuar gjë? Jo, mërë, aty s'ka shanta, aty s'ka shanta teori s'ka, aty po hapë konkursi, po badi ova është minister e kanë marrë, dhe ta është dikan aty. Shiko, të një ta, kam ca misionet aty, ha? Ke dokumentat me veti? Po. Oke, meri dokumentat edhe eja me mua. Seriozisht, ta? Seriozisht, seriozisht. Ta thot plaku, ha? Ku për e plaku der dhe gjaku, ha? E, këtë kafën, ha? Hajde, hajde, sunet, ahi. E, falim derit. Unë jetë e bastrojt, po të thëmë ti.
ti mon banes tu kish kalyp. Veç edhe një pe pastroj me çpak më të madhe kështu, a bën ti lokal skiç kalyp, a morë vesh. A më fal, lokal është jam. Pe kova tru troshko. Tarakopa bre. Djalo! Urdo? A i bon e zona imit? Po, pasan unë i bon a zo, po ke në gjumë tha edhe veç me orar, tha se. Hajde, hajde! Ullu këtu! Hej, sa dhe dipat e dipet? Po, erdhen! Edhe po deshen duket me mbledh burra. Bajt kejt dhe mu mbledh ata, edhe zez dita ishbo, kejt ter ishbo. Ko, Arhanit i ka po vakinese? Edhe Arhanit edhe avnis, s'pi foli nga një tjetrit para me no. Qa po kryesh? O, ku m'flajt me labinutin, me krye mollin, e po mdo këtë që të njena dhe qka. Me njerë mu qua me ardhë me mund shpi. Jo, la në aktone, hajtë. Jo, se rëmpuni për e. Po nanën se ki kur qësh? Ka po vakina i se nanës, ha? Po, është mërzit për ty. E onë jë mërzit për të ba. A më zdojnë me hongërë në i sa? A do pizë? Qa më kini tek për këtë pizë vlas? Du pizë, pizë! A do në tomel? Jo, stu tomel, e kum lanë, e kum përkasisht, e kum lanë, e kum me lanë bash, shtu, pa thëmë, tash, s'pa du kur gjo! Qa mërë me njëherë me arqmi, se nërën tonë se kum lukur qysh. As mu s'pë mundet me mpa. U, t'kom thonë edhe pa të thëmë, edhe pa thëmë thash, që tash, sot jeti aty, une që tu kom e najtë, zvin shpi. Vjen shpi, vjen, që tu vjen shpi. Ju, hec, ju, hec, shprejt, o, shprejt të shpia. Mërmec, shas, të mërmec. Djali jem që ka u bo? Jo, ja, jo, ja, ma. Bish për sëmë thuj. Ma, më sëmë thuj që i ka bo najse në vaki lami. Pse, pas ka bo vaki të qka? Ne me e kohë sot ka lyp. Jo ty, ke këtu lami e lypi të lumbacët. Ha, e pas ka marrë vesh. Vesh në dorë ka mjallonë. Kuj? Orhanit. Shko thuj. Thuj le t'hup diko, le t'ik pik t'uj. Se vjen lami me kubur e vret. Ule sot me lami. Tha nuk vënona shumë e vishka kalzevnës. Oh, ja, me fëlla me Abdina, Abdia tha, thuj e rhoni tha, let ikta pektuji se kam orë tha lomi tha, vesh, dur, tha kam jarë rhoni. As ndërmend nuk e kom mik pektuji. Pse brav, një nuk pjallin qikën orhoni, a përshesh që përdo me na mitë pa martu. Qësi, e on? Më mgu mu, ure të kësha thonë, Leja, abdis lejlen, leja, hajt, hej, ha, që është farë fem, që është farë mos lirë të për hej, që është farë shikimi, kish farë dhëm. Sko themën tin Prishtin që sërëzënve që të shikim, i madhë, po. Edhe ti, avni, ti nuk e ki problem me gjithë themën se ti e frajer, ti nuk bjen mare, e Orhani është diqysh i bute, nuk i afrohet femën, s'pa ju afrua, jo, kur me vra. Unë e di se kum rrit me qëto dy dur. Me qëto dy dur, ka që dorët me mytë krejtë. Mare, mare, mare duhet me tartë, me thonë halku, babe bje pa për lamë për një femën. Ani me bu me ardhë lami, oh. Na mytë të tonëve. Edhe mirë ju bënë me mytë tonëve, se ju, ju ja keni mush mendin ati, më marë muhe të dartënën, më marë lejlën.
ta dish, nuk e japi lirën më madhon pas në një krejt dynjes. Gote që t'bilen, gote që t'bilen, ej, po ti nëse, qëre, nëse s'mon është me gjithë femen, ata gjatë që kjo bilë janë një 2 metra të madhë. Po është me s'monët me gjithë, ti po dyshën në mua. Avni, ma, se veç që djali kem, me bo edhe kymin a huvë, që ka bojmë unë ti, ma sani, si onë dhërë ka ndokët, si me pas qudi kosh, hii. Shtua kam do këtë, se une e kom vrejt ato, kur e kom këqyra ja nuk u do ke forte rahat shme. Ato e ka që dikush, veç mi ushti juve mu bo prall. Shka pas me që? Që e kosh qysh, kush ka pas me që, për juve halkit shtin të nditën, a din qysh folin halku për juve të nditën. Këndi pas kasët lami Prishtin, ka morve shaj diqka. Ta shpe di une kush është ajo. Kush? Shpiune e shërbimeve sekretet huja ka anë me qëllim në familjen tonë. O, i sugurt jëm që ajo këtu të na ka ardhë veç me na prish biznesin tënë. E di une, në qëfar të më te, a ke po qëfar femnish, ajo qëfar femnish, ajo ish kuku, qëfar ljo është kërë. Ajo, pa ta shërët, na pëtirë që të, na pëtirë, alin ty. Ani, hajtë qenë ty, fratire, hajtë që thashtë të i madhë, po na pëtirë, këshëre, si plakat i shkymë në mesë. Fratire, është në shumë e mërtet, unë jam artista, dhe. Qëfar artiste? Contemporary. Shkaj pjen e jo? Është kontemporari, është diçka për artistave matrice, këta të sotit, apo? Jo, se ta përpara që e në këta si të vjetër me mikra, me dhe lecka që ka pas të shkyme, këta. Për shembol, une artisti sotit që është, për shembol, une njërin e piktorej me tre vija, repep! E me ty pak kisha ngecë se kisha pas probleme me të visa të. Pse? Ko kisi zemër, bëllë. Dup. Rusë është. Roste kanë qurë. Je, pa, zotin avni, ajo Shqip falke. Shqip falke, Shqip. Krejt rus, flasin Shqip. E veri kam su, e dyrë. Roste kanë përcjellë dhe Gajenis, kod vend. Krejt kone kanë përcjellë. Aja ki po shpari ko flokt, hasë ruse. Sigurisht e ko jamnin Jelena. E kanë Jelena, Lena, mandi Leila. Qure, kone, shku dhe ti ma gori tem, ati si aprimendja, shku dhe i boba po të fret, muri. Dikush e ka shti këtu veç me na prish biznesin. Qëre ka puqë kështë shokë e ki, edhe kukën, këti së është mi zonë biznes, tjetër në kërqës për thëmë ti e veç. Han, e zbota. Kan? Avnin, për do me fol me ty. Qu, hajde, zë me të ngucë, hajde qu. Qu, hapni urë. Haj, Van. Zotol, vërdojsh ome pu. Dhe ta ka plet që i gota! Orhan djali jem, kemi ronë kurth. Rost jën këtu. Ka mosh kush për thatë, qa kush jën këtu, qa? Rost, pa na vëzhgojnë. E ka ndërgu këtë Lejlen, Jelenen, me vëzhgu familjen tonë, edhe më nëj marë ato. Kër ato? Ato, le nuk jo interesoj njuve kush jën ato, mos të aty mos jeni të ato. Sigur. Ej, mu m'kallyp pare ty? Edhe mu m'kallyp? Ka dalë, atë ka thonë që të donë. Edhe mu m'tha që më donë. Atë ka thonë ty që po du me o martu me ty? Ka thonë, edhe ty t'ka thonë a? Kështë më thonë të bëtë më shushur, shushur se përna vëzhgojnë, me siguri përna vëzhgojnë, më s'ponin me t'madhe. Ana vëzhgoj rost. Po thua? Ta nëndë ko ka. A po thua edhe me kamera? Me kamera dhe me kamera, krejt na vëzhgojnë ata. Kini kujdes, bo nuk ishe spodini kur gja, isë më spalë një mami shuri. Qashtu, isë mami. A një kësajnë më rojnë shpire mërë! E dhe mas, a vre mysh dhe se po martona. Për hajnë. Me këndë ashtu bac? Me pastrusëna, hizme qarkë që gjitha në banes të jo. Që i pastrusën? Qëndër? Po e fizike! Hajde, poja. Qëndër, qëndër. Rost!